Përshëndetje shqipe, mirë se keni një video të re për gaming dhe mirë se keni një video të re me EA FC Mobile përsëri. Pas 2 ditësh pa hedhur një video, ja rikthehemi përsëri pak më aktiv, bro. Ju thash do jem më shumë aktiv të kohë tani. Edhe po, për normal e mbajta fjalën edhe jemi tu bërë me EA FC Mobile edhe me mbrojtësin ton të ri që kemi marrë. E kam hedhur një si shorts kur e mora me një, jo, me 800 shortsat e eventi Nation Story, si që kam thënë të nesër lënë se Holanda që doli. Më keni komentuar shumë, bro, si e more. Shumë e lehtë, bro, në fillim fare këto sharcat mblidhen bashkë të Japonia dhe të Holanda. Duhet të bësh ta si quiza që të dali të trivia, po nga që i kam mbaruar dhe nuk mi kërkon më. Kështu që di. E tani bën sharcat tu, i bën një 500 më duket a 400. Pasi bën të tani edhe të jepet FIFA 300 e kjo. Gjithsej i bën 800 edhe GG, si të mora të tani Komanin 800 sharca. E çova max, bro, tani të ju tregoj në ekip. Prisni, okay, ja dalë nga kjo. Ja, bro, kështu merren lojtarët te ky Nation Story dhe ja. Ja, bro, mbrojtja, a e mbani më shqipe se sa keq e kisha mbrojtjen? Kisha katastrof. Edhe një gjë e mirë, bro, është e hoqa dhe Reece Jamesin, si shikoni Pujoli, nuk e di fare që rrinte right back. Do me thënë, mora Reece LB unë edhe këtë CB, dëhat i bëra auto build kot, unë si bia si auto build i heq vetë. Pastaj, kur pa shumë, bro, i nxiu jetën që çoj RB Pujolin, edhe ja që më mirë RB, se nga 115 që kishim RB në Jamesin, tani kemi Pujolin 117, që rrihet CB dhe LB, dhe nuk i ulet overall fare, si që shkon në rinë dy pozicionet fix. Edhe, bro, ja ku është ekipi jon: 120, 118, 120, 117, 116. Tani lojtari që të ndryshoj është Oliver Kahn 1. Oliver Kahn 1, Valverde 2 dhe pastaj Pujoli bashkë me Van Persie. Kurse Rodrigo nuk po e ndryshoj një për njëherë, se më duket se do dali Messi te eventi i ri dhe dua të pres të licenca për Lionel Messi, bro. Dhe të kesh Messi në ekip ose Ronaldon, se më duket do dali të dytë eventi i ri pas Glorious Eras. Edhe tani, bro, pa humbur kohë të bëjmë një dy head to head, urojmë të fitojmë. Kështu që, shqipe, bëni të video shumë shumë like, video në kaluar e bët 23, se 2 ditë kam që kam hedhur. S'kam shumë, ok, me 4 ylla edhe e bim play. Kështu që po çoni të 30 like, se gjithmonë 30 që ju them. Komentoni që të gjithë edhe që të të video në radhë, se do luajmë. A doni, bro, ta luajmë Free Fire-in? A doni ta luajmë Free Fire-in, bro? Ju a kam, oh, ma pen, fuck. Ok, pas ka ma pen, pas ka ma pen, është e vështirë. Që një si diket. Ok, 113, 113, 112, ka shumë, kurse unë i kam 118, 117, 117. E shikoni, bro, defense nga 115 që ishte mi dopti, ka vajt mi forti. Ju e dini, bro, kur e lën gjithçka dhe e bëj upgrade pastaj, jo që i bëj upgrade, po i nxihet një biter fish. Ok, të shikojmë, bro, se ky si nga shumë over, por nëse ju kam thënë mos mburni shumë në qoftë se na bën pak over, se vetëm mund janë të fortë, nuk i dihet. Ja, për shembull, bro, ky ka ma pen të mirë. Ah, Chevalieri, pas a kartë tjetër? Nuk e di ja. Nëse për nëse hajde shumë fat për ta fituar të super ndeshje, më falni për të drejtë që po e ngre, por e kontrollojnë që se e kam ulur apo ngritur, jo, okay. Carles Puyol, sa i lumë të jam, bro, që jam mësuar më shumë për Puyolin që rri right back se sa për Koemanin. Edhe, bro, më keni thënë shumë hit video, hit video të shumë mbrojtësin e ri, edhe ja e hodha. Okej, Pirlo, Makelele nuk e kapi dot Pujoli. Okej, Pirlo, okej, Pirlo, bro, what? Stam, mos ma pe. Rodri ishe njëri, bravo, bravo, bravo. Do kemi bukur aty. Hajde Rodrigo, what, bro? Nuk po los më shumë mbrojtja. Koman, a bllokimi i bukur, po e që e mori prapë Frank Lampard. Okej, mbroni pak, bro, bravo Stam ishe. Bravo, Rodri. Gvara, bro. Nuk po flas shumë se të lash se është shumë orën bazite tani dhe do na vinë qëto do na degjeneroj. Mos, bjeri gol! Bro, thash mos, se më duk sikur nuk e bëri. Se nga që nxori për që shikojnë edhe një herë golin, bro. Ja, unë këtu mendova se e kapi ky, se e nxori, po bravo Gvara që e bëri gol gjithsesi. 1-0, po nuk është një gjë wow, se ka ko sa filluam leshim të 20 ka vajtur. Iniesta bukur, Valverde, Gvara, mo, ah. Tha se da kapte ai Rodri, bro, dhe t'ja jepte atij. Koman, bravo Koman. What, bro? Komani po bllokon mirë, po s'po pason mirë. Okej, bukur Rodrigo. Van Persie, ja, nuk doli. Oh, Makelele, Makelele, ec. Makelele, bro, what? E, foul, bro, what? I theu këmën. Bro, e pa se sa shpejt i ku Makelele, ja kaloi dhe mbrojtësit që kisht. Bravo, Makelele, bro, shumë i shpejt. Këtë edhe stamina si ka ik fare. Dhe Makelele. Okej, bukur kthimi. Rodrigo, Makelele, bro. Makelele edhe pse CDM do të dëshiron të bëj gol në këtë ndeshje. Duket, bro, duket. Pujoli, bro, jo Pujoli. Jo Pujoli, bro, se është LB. Bukur Pujoli e mbajti mirë, po gjithsesi jo për shumë kohë, mos mori counter attack, do të bëj kujdes. Coman, bro, Coman. Coman, bro, super mbrojt që nga. Mos e bllokoj. Okej, mos. Oh, bro, t'ja bësh, bro. Oh, bro, bravo, Sam. Okej. Përfituam nga gabimi i tij, tani po fusim Rafinha se na duhet pak shpejtësi në qendrën e sulmit. E bra cancel. Shpejt, oh, bro, shpejt. Fuck, e të va shumë avash, bro. Nuk e di se s'po më shtypi taçi. Vajles. Iniesta. Okej, bravo. Come on, bro. Super mbrojt koka. Okej, doli para Makelele, bro, jetë CDM, bro, po shumë shpejt koka. Ah, sa i shpejt. Hajde, Van Persie, mo! E, shikon, duhet të zëndësot Van Persie, bro, nuk është shumë i mirë si striker. Hajde, bukur Makelele. Bukur, bro. Gvara, mos, pasat e bukura. Makelele po los shumë mirë. Po, e di që mund të jetë Makelele man of the match. Po los shumë mirë Makelele, për zotin. Mos, fuck, e hëngrëm shqipe. Mos, Coman, bravo, Coman, bravo. Super mbrojt shqipe. Më keni thënë betë të video vetëm për Comanin, po e bëj më shumë. Okej, ja dhe zëndësimi u bu Coman, bro. Tre bllokime të mira i ka bërë. Mos, Tami, bravo Rodri. Rodri on fire, mos. Nëse se kam qef Rodri, nuk e kam qef, bro. Ma, Rodrigo mos davi pas më duket, ne e dhjeva. E dha me vonesa i prandej, thash më e dhjeva. Mos, kërkes. O, ka be, mos! Shkavët, i shkan atletët, të takat. Pujol, Coman. Coman, blind, bro, blind, që nga ky Comani, nuk kaloj e dot. Hajde, bro. Makelele, bro. Sa miro të los Makelele pa shakrejt. Qa pasi. Opa, doli bukur, mos. Mos, opa, u hapëm, bravo. Hajde Rafinha se s'kam parë fare, bro, at. Rafinha shumë dobët. Sa kapitolin e diu. Nëse, Mbappe, bro, nuk ishte ndeshje shumë e bukur, me sa po shoh vetëm mos të pësojmë gol. Mos, Mbappe, bukur Pujol, Kone. Bravo Pujol. Nuk e le Kone. Hajde Rodrigo. Okej, bukur te Rafinha, mos, pasi gabuar. Mbylle. GG, bro. Rezultati pozitiv 1-0 fitore, jo shumë fitore thellë, thjesht ishte një ndeshje e bukur, mund të them. Lozëm me balans, mbrojtja shumë fort lozi, sulmi lozi mirë, goli me Gvarën që bëm. Ja bro, pozitën çdo që kemi ne e meritonim ta kishim ne bro, se lozëm shumë mirë. Makelele bëri shumë lojë të mirë bashkë me Comani. Për mua player of the match ose MVP për se që them të thosh lojtari i ndeshjes. O Makelele o Comani është. O Comani po. Mbrojsi o Comani ai. Bën të dy super lojë bre. Okej, aj tani për të sekondë 5 po puna që oponentin e dy ndeshje të bëjmë shqipe dy ndeshje. Po më pëlqen ky Comani, okej. Okej, e paska edhe ky Kopiaci, mos. Okej, Los Galaxy kish ekip. Okej, ky është nga i fort. Ky është lojtar i fort, bro. Diablo. Okej, ky është nga i fort. Ah, bro, sa ekipi kish, ai pat lojtarët. Pa prit. No way, bro. No way, man, jemi kuk qipe. E, okay, e kemi të humbur, them. A e pat, bro, kish Mbappé, kish Viniciusin, kish Thierry Henryn, kish Schmeichelin, kish Comanin. Se si pash gjithë. Shikojni ju bëni replay video, bro. Xia jetën, bro, me të po ta mbash 0-3, 0-2, rezultati një, okej. Jo, bro, i ka shumë të shpejt lojtarë, si doli direkt me Vini. Bravo, kan. Futëm par, që do dalësh? Dhe mbrojtja. Mos, Makelele, bro, bravo. O, ishe, bro. Coman, bravo. Dil, bro. Ashley Cole, që atë nivele e bukur. Hajde, Rodrigo, ec. Dil njëri një që ta provoj jap cross, shipe. Krossi, Kvara, mos. Van Persie, mos. E bllokoj. Mbrapa, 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 mbrapa. Kthehuni mbrapa, kthehuni mbrapa, kepi mbrapa. Okej, bro, kthehuni mbrapa se është shumë e rrezikshme, bro. Shumë, shumë e rrezikshme. Mos, Makelele, bro. Kape Sam. Sam, what, bro, ça gabimi Sami. U plak Sami, jo, bro, i ra vëreja, mos. Makelele, bro. Na ka shpëtuar shumë herë, na shpëtoi nga goli. Do ishim 1-0, 2-0. Po 1-0 të ishim të garantuar për atë. Se i bllokoi golin aty, a, a e pat, bro. Ktheni videon dhe shikojeni. Rodrigo, what? Bro, Rodrigo, tre veta. Tre veta, bro, bravo, i qoftë Rodrigo. Pavarësisht se nuk ia doli duelit, por ishin shumë veta. Shumë, shumë veta, bro. Doli bukur, offside, offside, Gigi, offside, offside, offside. Edhe unë thash, bro, se s'është offside, po Gigi. S'po e jepte. Shyqyr, bro, offside. Kape Kvara, kape! Fuck, bro. S'është shumë i mirë ky Kvara, pasha zotin. Shqipe mund të thoni nuk është keq, por... Unë mendoj të ishte wow ky. Okej, bro, edhe ky pastaj ikon të tërë ekipin, bre, vetëm... Edhe këta që s'ka ikon i ka lojtar të papar. Oliver Kahn, bro, fuck, sa i fort. Bravo Kahn, bro, bravo. Lucio Stam! Ishe be, ishe... Ah, fuck. Shumë i fort ky kundërshtari, ej. Makelele, bro, Makelele. Makelele po na i mban ekipin, pasha zotin. Bravo, GG. Pjesë e parë doli mirë. Mund të them se pjesë e parë një gol bëri ai por offside edhe ne po e mbajmë shumë sidomos bro Makelele i nxiu jetën me bllokimet që po bën. Bravo i qoftë Makelelet. Po ja, ja vlen si lojtar bro me sharta. Hajde bro, hajde. Ne, e vetëm mënyrë që s'po lozim mirë që s'po gjejmë hapësira boshe. Që sa full bro, a, a e shikoni sa full? Nuk i hapësira, nuk, nuk i driblon dot lojtarët bro. Për kjo është arsye se s'po bie asgjë. Mos, jo, jo ashtu, jo ashtu, u, bravo, Puyol, Puyol, mbaj topin, Puyol, bravo. Foul bro, për atë foul, what? Fuck bro, ça referi. Pë, benonën. Puyol, bro, njënën. Ja dhe me Makelele, bro. Në qoftë se del kështu është man of the match. Dhe bukur. Bukur pasi Rodrigo. Aksion Rodrigo goditja, goditja gol. Goditja e parë në port, goli i parë Rodrigo. Super, super aksion. Super, super aksion shqipe, pasha familjen. Super aksion bro me tiki taka ose me pasa të bukura mund të themi, pasa të shkurtra. GG bro, goditja e parë, goli i parë, 1-0, shumë mirë po lozim. Tani të rezultat, besoj se s'e mbajmë dot për gjatë, por duhet të mundohemi ta mbajmë. Të marrim të paktën rezultat pozitiv, barazim fitore. Mos ta humbasim bro. E di, ju thashë në fillim që është shumë i fortë, por Makelele. Nuk i lë të marrim frymë të tjerët. Bro, kujdesni, kujdesni, kujdesni. Ti se bën, mos. Është na. Mos. Bravo Koman. Ah, bro. Ka zemër mbrojtjes. Ça mbrojtje, bro. Hajde, hajde, Kvara, hajde. Mos, bro, kësu shumë lom ky Kvara. Pasha zoti. Rafa. Hajde, Rodrigo. Ka Kolin. Ka Kolin, Cole, bro, fuck. Puyol, bravo, shumë, në shumë decisive, u fut shumë... Ka vizionin e shpejt. Hajde Makelele, Makelele të gjente rrugën e golit. Hajde bëj gol Kvara. Rafa, bro what? Ka bërë triple save bot, i ka nxirë jetën. Stam, bravo. Koman, bro Koman, ça mbrojtësi, ë? Makelele dhe Koman bashkë me Rodrigon kanë bërë super performancë sot. Nëse shqipe GG, GG, e morëm rezultat pozitiv, ose barazim ose fitore. S'më intereson 2 minuta, hajde ta marrim fitore ja nxim jetën. Të po më ki bro, what? Makelele, bukur, Makelele. Foul, çfarë ndërhyrje Makelele i nxiu jetën shqipe, a e pat. Hajde bro, ta mbajmë rezultatin kështu. Hajde ta mbajmë se e meritojmë fitoren shqipe. E merituam fitoren bro, GG. E mundëm të super ekip bro, dy ndeshje, dy fitore. Kjo po ishe video, po ishe më pëlqeu sepse kemi arritur të fitojmë të dyja ndeshjet e vështira. I kena mund, i kena shkatru bro. Sa super loje. E kena kap në flagrancë me atë golin me Rodrigo, bro. Kjo video ishte shumë e bukur, mund të them, sepse kemi bërë super lojë këtu. Makelele man of the match për mua, e meritoj, na mbajti ekipi në fund, i bllokoi aksionin, i bëri një back flip, front flip. I nxiu jetën, bro, se ka hedhur. Me 6 ylla FC Champion përsëri. Edhe ja, bro, ishim shumë e fat në këtë video dhe në të dy ndeshje, ja, prit. Ja, dy fitore, 1-0 të dyja, por nuk ka rëndësi diferenca, rëndësi ka rezultati. Ja, bro, i bëm 300 këto, tani po shkojmë te rewards ta marrim këtë fanellën e Bayernit. Hajde ta gëzojmë, GG. E merr në shqipe, na ngele vetëm shortsat edhe i mbaruam. Ja, gati gati të Bayernit po i mbaroj unë, bro. Edhe kjo ishte edhe video, shqipe. Prit i bim komplet tasat, i marrim gemsat, edhe ta mbyllim me kaj se super video. Po shqipe, kjo ishte video, bro. Uroj t'ju këtë pëlqyer, bëm dy ndeshje në head to head. Provuam Komanin, spektakolar, mbrojt spektakolar. Makelele nuk e kemi flaruar, Rodrigo, të me thënë, ndeshjen e pak Vara, ndeshjen e dytë Rodrigo, në të dyja ndeshjet Koman, Makelele. Super, super të katër lojtarë që përmenda, gjithë ekipi normal, por ishin super ndeshje, super performancë, edhe unë loza shumë mirë, besoj, e mposhtëm të fortin. Kështu që, shqipe, uroj që këtë pëlqyer kjo video, bëni shumë like-a, do të vijnë video të tjera. Kështu që, shqipe, bëni like, subscribe, çoni të video 30 like-a, edhe komentoni çfarë doni lozë videon tjetër. Edhe shqipe, uroj të këtë pëlqyer edhe një video, bro. Jam shumë i lumtur që kemi një arrit të fitim të super dy ndeshje. Glorious Eras po largohet, kështu që edhe ne po afrohemi për të eventi i ri, si të thash, Messi, Ronaldo. Messi do marrë, bro, se Messi është lojtari i preferuar, edhe po ta mbyllim, bro, videon, bo folëm se janë nxim jetën. Kjo ishte video, bëni like, subscribe, komentoni lojën tjetër edhe shihemi në videon e radhës.